Gatimet po i bën me frikën se mund të jetë vakti i fundit. Kuzhina, bashkë me pjesën tjetër të shtëpisë, rrezikon të shembet si shkak i rëshqitjes së dhëjot. Sofia Jasharin nga lagja Bajre Mitrovicës. Jetë në mes këtyre mureve të plasaritura thotë se duhet ta bëj me që nuk ka vend tjetër. Sa dhe nuk kom për kretë familën, këna banu që të tonë, po mas janë isi më shemë të uka, u doftë më largua. Tash për shdo ditë, veç e shuhëm ka prishët, jena me tutë, asë me flejtë si shduhët, asë me nejtë, dishka më rëpluhe, do të me dollë me këqyrë, kur zua që u bo. Nga frika që shtëpia do të rënohet, as Bujar Avdiu s'po e bën gjumin të qetë. Po flejnë me frikë, po shijet, shpia s'de dhe të shkën të uqa, të mija vëgël, me tu zdo herë. Komuna s'na u ka përgjigja s'ni herë. Për rrezikun me të cilin përballen, komuna është në dieni. Megjithatë, thotë se aktualisht pak mund të bëjmë për ta. Na si komunë ju kemi ofruar që shtëpitë të cilat e gjejnë strehimin, gjejnë shtëpi private për me banu me qero, të vinë në komunë, drejtorinë e mirëqenies sociale, të kompletohen me dokumentet për cilët që janë kontrata me atë qeradhonësin dhe qeramorësin, të notarizume dhe atë sajle janë ligji për një vjetë mja pagua. Komuna ndërka që ka edhe një plan për t'i ndihmuar. Në mbledhjen tjetër të asamblesë që s'po këtë votuhet edhe t'ja qesëm ka 10.000 euro se cëdhës ekonomi familjore. Edhe pse na e dimi që në raport me domet që jënë bu, 10.000 euro nuk janë të mjaftushme, mi po në bos kapacitetet, mundësive tonë bugjeture e kemi ndoktu. Nga përmbytje që ndodhen vitin e kaluar, të dëmtuara mbetën 16 shtëpi, 8 nga to u shembën tërsisht.